Qeveria do të garantoj bonusin e qiras për familjet e prekura nga tërmeti deri në muajin maj 2021. Kështu tha drejtuesi qendror i zyrës operacionale për menaxhimin e fatkeqësisë natyrore, ministri Blendi Çuçi, gjatë një vizite në Manz të Durrësit. Bashkë me deputetin Fidel Ylle, ministri vizitoi banorët e prekur nga tërmeti në këtë zonë. Mbi 100 banorë që mbetën pa shtëpi janë strehuar në përgabina. Këtu çdo gjë është në rregull për sa i përket kanalizimeve, ngrojes dhe ndriçimit. I vetmi problem deri më tani është një ambient i përshtatshëm për kuzhinë dhe lavanderi. Bisedua me administratorin dhe do të marrim një ambient këtu pranë me qira për t'i dhënë zgjidhje përfundimtare kësaj çështje, tha ministri. Këtu jemi ke kambi i Manzës, që kemi ngritë me kontenjerët. Besoj se kushtet tu janë të mira, çdo gjë është në rregull përse i përket kanalizimeve, pjesës ngrojes, sistemimit, ndriçimit, çdo gjë është në rregull. I vetëm problem që kishin këta ishte lidhe me guzhinën e gatimit, sepse nuk ka një vend ku të gatujnë, edhe për lavanderin. Të dyja këto, folëm edhe me administratorin, do marim me qëra një ambient këtu afer, që të kenë mundësi që edhe të lajnë, edhe të shplajnë, edhe të gatujnë. Edhe besoj se e gjithë pjesa e shërbimeve që do të nevojshme që duhet kenë gjitha banorë, do kompletohet. Më vonë, sa shku si që thamë, do vlerësohen me më më të thëllësi këto pjesa e pallateve. Pallate janë gjitha para 90-s, gjitha para 90-s. Dhe vlerësohet në thellësi për të parë nëse duhet prishur apo duhet riparohet për të ardhur më mirë. Kështu që do vinë një grup i posaçëm vetëm për të parë ndërtesat që grupi i parë i ka konstatuar si të pabanueshme edhe për të prishur. Kështu që për të marrë një vendim përfundimtar do vinë një grup i personave. Gjatë ndalesës në Manz, ministri pa nga afër dhe disa prej banesave të dëmtuara nga tërmeti i datës 26 nëntor. Ndërkohë, grupet e përbashkëta të inxhinierëve vijojnë punën në teren për vlerësimin e dëmeve të fatkeqësisë natyrore. Në përfundim të këtij procesi do të përgatitet raporti përfundimtar, që i hap rrugën mbajtjes së konferencës së donatorëve dhe më pas programimit të rindërtimit.